Indonezia, as gjyshja, as të tjerët. Është çështje tjetër tani, çfarë të them unë. Ajo është në konceptin e njeriut, po shiko. Dylber, mos e ço aty diskutimin, sepse unë e di zyrtarsin tënde dhe gjithmonë investoj te zyrtarsia jote, por të lutem të bëjmë që të dy të zgjuar, akoma më ekstrem të zgjuar. Pra, zyrtarsia ndonjëherë kërkon që të ka proces edhe limitet. Pse po ta them? Në PD nuk ka frym përveç Berishës. Në PD nuk ka figura më të forta përveç Berishës. Po ka rivalitet përmes të rinjve. Lapaj pas goditjes, dhe ma dëgjoj me vëmendje këtë, nga Shabani, po projekton piklidhjen ose lidhjen, ndërthurjen me një parti më të fortë. E ke fjalën këtu Lapaj, Saliani dhe ndoshta Ali Mehmeti dhe të tjerë. Kandidati, po ai, po dhe kandidati për Tiranën, nëse do jetë akoma. Binaj. Po, pritani. Një sekond duhet kuptosh diçka. Në këtë formulim që ata po bëjnë, është që zotin Lapaj po e fusin gradualisht përmes bulevardit të kryeministrisë në dyert e Partisë Demokratike. Ide interesante. Po thash që ne të dy jemi të zgjuar, po thjesht zgjuarësia do të jetë edhe ndonjëherë në ekstremitet, edhe me ballafaqim edhe me përplasje idesh. Pra, pika e referencës së zotit Lapajt dhe zotit Berisha është tek kryeministria. Dhe zotit Qori tek parlamenti. Diferencë. Por të gjithë kanë një qëllim që të rrezohet Rama, por secili nga këmbvështrime të ndryshme. Zoti Shabani pothuajsi në rrugë institucionale e mbrojti veten e tij se po kandidon në një institucion kushtetues. E largojmë automatikisht nga politikbërja, se e dogji veten e tij, ta gëzoi dhe nesër mund të shkojë edhe me Partinë Socialiste, as më si nuk bë përshtypje fare, por për qytetarët që votuan e thanë ndryshimi i ardhmë se i pëlqen duke shah njëri tjetrin, e kupton nga mjes deri në darkë, ta marrin për vete dhe ta kenë ta gëzojnë. Tani shkoj te zoti Lapaj. Zoti Lapaj, duke parë që ngeli në mes të rrugës, në mëshirë të fatit, duhet tani këta 50.000 me 70.000 qytetarë që ai i ka marrë votat, duhet të paktën të përfaqësojnë në mënyrë më të fortë dhe më të drejtë në aspektin politik dhe parlamentar. Deputeti që ka brenda është sikur merr nuk është deputet, është një person që po bën një detyrë me detyrim. Mirë, i lum ta gëzoj edhe i lum sepse investoi tek një ignorancë e ignorantëve të cilët ishin ignorantë dhe u faktuan që të dy bashkë. Por ajo që unë po ju them është kjo. Zoti Lapaj mendon të marri pjesë në Partinë Demokratike. Pse do marri pjesë në Partinë Demokratike? Sepse në Partinë Demokratike do të ketë vakume të brendshme për sa i përket institucioneve të ardhshme, që do të thotë kryetar Bashkia e Tiranës, kryetar Partie Demokratike, kryeministër i ardhshëm. Pra, president Republike, kryetar gjykatës kushtetuese, një sekond lutem. Alo. Drejtori ekzekutivi i bën, kështu i bën. Po, drejtori ekzekutivi i bën, kështu i bën. Mirë, hajde. I kete vendimi gjykatës. Aty i keme, qa. Pra, gjykatës kushtetuese, gjykatave të ndryshme, pra, do të ketë vakum për arsye se gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë Partia Socialiste në pushtet, dhe kur të vi një ardhmë, pra kur të ketë bëhet një ndryshim, që do ketë një ndryshim, as bëhet fjalë për këtë gjë, ju a kam thënë dhe do ja them gjithmonë, do ketë ndryshim. Po më thua që Sorosi në PD. Tani, shiko, Sorosi ka qenë në PD, nuk e di. Edhe është në PD, nuk e di. Nuk e di. Unë kuptoj pyetjen tuaj, apo atë komentin tuaj, është në PD Sorosi. Pra, Sorosi nuk është jashtë PD-s.
Sorosi është tek PS-ja dhe PD-ja në mënyrë absolute. Për ata të cilët kanë akoma mendim që Sorosi nuk është tek PD-ja, më mirë mos të komentojnë, lërë, s'ka vlerë. Sorosi është edhe të PS-ja, edhe të PD-ja, sepse Sorosi di të investoj tek partitë të mëdhaja dhe përveç se investimit të partitë të mëdhaja, di që të bëj dhe pakt politik në partitë të mëdhaja. Por, ajo që unë dua t'i sqaroj qytetarëve është kjo. Politikisht, zoti Lapaj në raport me veten e tij dhe 70.000 votues është shumë korrekt, po shkojë dhe bashkohet në Partinë Demokratike. Por, këtë gjë duhet ta kishte bërë para zgjedhjeve të 11 maj, që thoshte që ne do të bëheshim një qeverisje të mundshme me PD-n. Pse? Do ishte edhe në raport të mirë dhe të vërtet me qytetarët që kanë votuar. Por unë jam i bindur që zoti Lapaj në mendjen e tij dhe në atë që ka në mendjen e tij do të shkojë të bëjë modelin Veliaj tek PD-ja. Pra për mua zoti Lapaj po organizon. Tani, apo e bën mirë, apo nuk e bën mirë, a do të bën në një moment të caktuar se do të nevojitet, sepse është një nevojë kombëtare, mendoj që zoti Lapaj, për mendimin tim, do ishte pozitive të shkonte tek PD-ja. Por, në të dyja këto rastet, Lapaj dhe Shabanit kanë punuar me keq besim kundrejt qytetarëve që i kanë votuar. Dhe kthe them me bindje të plot dhe mund të arsyetoj akoma dhe më shumë me analiza të ndryshme pse kanë bërë. Po thjesht nuk dua të merrem për arsye se pastaj I japim atyre një vlerë të shtuar që për mendimin tim nuk ka më nevojë, sepse ata shfaqen secili prej tyre leadershipin e tyre politik si në subjektet e tyre dhe në raport me elektoratin. Avokat, kreun e BKH-s e mësuam. Tani nesër një procesi për kreun e ri të SPAK-ut. Punëgar janë 4 emra, Klodian Brava, Dan Xholi, Doloreza Musabedhiu dhe Elvin Gokaj. Tani në gjykimin tuaj një procesi duket që do të jetë i monitoruar edhe nga ndërkombëtarët. Këto kanë fjalën për amerikanët.